Beqari thënë që në sensin që ne të gjithë beqarë supozohet të futëm aty brenda, po a ishim ajo? Një zot e di. Kjo është ideja. Po me ty ç'a ndodhi? Cunat e tjerë që kanë qenë aty. Gjithë hyrën si dolën. As beqari se di kur beqari do të çapur njerëz si ty. Po do të thotë që dihet komod. Jo, ideja është që unë që në momentin që hyra aty nuk është se hyra me një tendencë që do kem në një lidhje me dikush. Nuk ishte ky qëllimi fundja. Do pikërisht kjo ishte ideja, e kupton? Po që besoj se hyre vetëm, përqendru vetëm. Jo, absolutisht, jo, absolutisht, por që erdha në një aventurë verore, doja të shijoja miqsinë ose qofse si gjithë çunat e kupton, të shikoj një gozë, do të duhet përputhem. Pse jo, e kupton? Por që nuk lindej ajo gjëja që doja. E pati një tundim aty nga një nga gocat? Thuaj qofse ke pasur. Gocat ishin shumë të mira. Kush të tundoi? Njëra, apo gjithë ajo gocisht? Se ky bëhet problem vetë pastaj. Se ke konfuzionin. Një më është, nuk shale kjo, se mbju sy të ndëm njërën. Kemi shok të këtu, s'pe themi emrin, e di kjo dhe tha, dhe organizonim një ultim në gjithë bashkë, edhe i thot Ervini, po ti me këtë dorisht dom, me këtë mbi, tha. Shu që, edhe kepi një farë mire këshu ishte. Êshtë Glendi, djetë. Në më thonë që onë nuk të njitja me asni nga vajzat. Ima i thot kundër të këtë të njitit. Gjithë, ore gjithë, kështë i malë. I thot tre herë të stënë, gjithi me vajsa, ti thot ati. Opra, do më thonë. A i për në dushime, a i për në dushime. Doja në pysja grejnë, se nuk kemi patur komunikim pas kepit. Si e priti deklaratën për ju që se dini është dhe një deklarat për ishte dashurën e ti. Si e priti ajo që ti kishe thënë fjalë të ndjera, le të themi, për ta? Në lidhje me këtë gjë, e di shumë mirë, okej, po që e di shumë mirë që të gjithë donit ma pickoni pak si argument atë, edhe thjesht duhet të them që ishte një gjë e interesuar, për ta marrë vesh dhe unë jam interesuar. E unë të duhet të gjithë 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 gjithë. Edhe ndoshta, sepse duke qenë aty mes ata atmosfere, duke pasur një mendje diku tjetër, e kupton.